Mishtë të gjitha në guzhinë. Mirë mëngjes. Kemi punë shumë sot? Si, kemi gjatë. Si të përdi të shpenë. Qa të nga gatuash? Pa tjetër, prapë ambërsirë. Unë nuk e bërë e cveta se me do mi deja të ëmblat, po... Nuk pretë djetorin të filloje, kemi para prirë djetorin. Tjera ambërsira janë për djetorin. Ato janë që bëhen, ato ambërsira bëhen një herë në vit. Hajtë, themi edhe dy herë në vit. Edhe dy herë në vit, sepse i bashkan gjitë edhe një fest tjetër. Po. Por, këtu fillem ato... Ashtë e nostalgjia e kura bjeve pës leksha? Ashtë. Ne ndërthurim shumë ëmbëlsin kohën ku jetoj me gjithë traditon edhe të trashëguar dhe të brez pas brezi. Pas pak do të kemi dy poçarë në fakt në studio, edhe me qënë se ti, si Tironse, i qanë ato tavat e dheut, pa tjetër që do t'i porosis të asjelin një tavë këtu për rezedjeli. Unë do të shtoj diçka. Unë jam Tironse e konvertuar. Do t'a themë këtë gjithë, sepse njëriu nëse fillon edhe rënjët e veta i mohon, aty kishi vizën. Pra unë vërtet jam e sërgjysh, gjysh, bab Tironse, por ama rënjët e mbia janë të Durrësit. E mua. Unë jam brezi 4 që jam këtu, brezi 4, dhe Tironse thonë, qo se ti kepi... Tironse me brez të parë që qënë vetën Tironse tani. Qo se ke 70 kova, kepi 70 kova ujë e Tironse. Jo, rënjët e mija normalisht janë të nga Durrësi, pa tjetër. Po flasë në kuadrë të kulinarisë dëshirës për të cilë traditën të Durrësi dhe Tirona prapë një Shqipëri e mesme. Si do që ka qo shti, ato tavat e bashkës... E qanë tavën. Janë. Gjithës e si, pas pak do t'i kemi dhe për të kuptuar më shumë se qëfar ashtë i fshijet dhe pse ato këmë gullim për të asilë dhe në ditë e sotme, ne tani do të regojmë recetën e... Moj... Ti lexoj çik produktet tonë. Shumë bukur i veshur sot. Kaq e mbarova, kaq ishte kjo. Ja ngrot. Totë jashtë. Me perla, me ngjyrat e tokës edhe me këto. Ama si gurabiet pes lekësh që na kanë shoqëruar gjatë gjithë fëmijërisë. Atë mfesi gurabie. Nuk ka gurabia i me ti. Produktet e gurabieve të dikurshme për të ëmbëlsuar këtë mëngjes. Të kuqe. Do të bësh atë stresën e sipër. Jo, nuk do të bëj të kuqe. Do të bësh pa. Do të bëj të kuqe, sepse me kuqen normalisht do të them dhe me të kuqen. 150 gram sheqer, një kokër vez, 150 ml qumësht, 60 ml vaj, 500 apo 600 gram miel për ëmbëlsira, ne kemi zidhur farinap nga Atlas, dhe si përfaqja nëse do të vendosni, të realizoni atë shtresën e kuqe, ju duhet sheqer pluhur, 2-3 lug uj dhe ngjyrues ushqimor i kuqë. Ne të të mbetemi të këpjesa e parë. Atëhere, unë nga që nuk doja të bëja me ngjyrues, nuk doja të bëja me ngjyrues, sepse i kam sjell, gjdo vit tila i kam sjell. Dhe të bardha faktikisht jo. Por nëse ne dua me ngjyruesin e kuq, pa tjetër, tek një sështeja shtoj ngjyruesin, me pakës vaj dhe ujë, ja që i kemi kryuar, por nuk do të bëjt të bardha. Ajo është opcionale. Dhe tashmë, këtë sezon, unë e kam njësë gjithmonë me këtë opcionalen. Kam një vez. Në bazën të një të kurabieve. Pa tjetër, o vital. Dhe qëfa më pëlqen? Më pëlqen shumë, më pëlqen, sepse kur them një vez dhe them o vital, do të thotë që shiko. Do të thotë që ke omegën, 3 omegën, 6 aty proteinat dhe një të verdh apo të kuqe të vezës shumë kompakte, e cila është e fort, ka ngjyrën e mirë, të bukur, edhe e gjitha është cilësore. Diri këtu më pëlqen, po ajo që më pëlqen më shumë, kur thotë që janë pullat e rritura në natyrë. Kjo është i gjeral, e është kërësore, sepse ne kur marim një mish, ne duham të dim baktia me qëfar është rritur. Dhe e shpërbëjmë të verdhën e vezës. Shtojmë aty vajnë. Do të shtojmë vajnë. Shtoj sheqerin. Derisa, fillon zbardhja. Nuk ka nevojë me rras elektrik fare. Vez, vaj, sheqer. Pjesën tjetër mendon Atlas, sepse tek pluri, prek mielli, që është për ëmbëlsira, kemi zgjedhur paketimin 1 kg, unë e dija në fakt që ishin vetëm të voglat, po pas kemi edhe
në studion ton, në kuzhinën ton, paketimin e madh të Farinat, kemi paketimet e vogla në ekspozitorin ton, ndërsa edhe në tryezë kemi sjell edhe paketimin e madh për ëmbëlsira që duan më tepër sasi mielli. Ja, kjo. Përse na duhet? Shije të ndryshme, pra me vanilje me portokall. Pa asnjë shije, pa asnjë arome. Më duhet thjesht cilësia premium për ëmbëlsira të ndryshme ke kun. Ai, po kjo është e mira. Ka nevojë për florin pjekës, kjo është më e duhura. Do të shtoj edhe qumshtin. Avash, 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 derisa të krijoj këtë masën. Nëse ju qumshin e keni të nxehtë, normalisht do ju duhet të shtoni miell më tepër. Prandaj ju shtoni të gjithë përbërësit që qumshti është në temperaturën e ambientit. As e nxet, as e ftohtë, thjesht derisa të kem të masën e ujshme. Më thonë disa, përse e thua likuide, po normalisht në këtë gju likuide quhet, në këtë gjuhën e kuzhinës. Të ujshme. Të lëngshtat dhe të thatat. Të hapim dhe atëherë, e hapim dhe vash, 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 unë them diku te 500 me 600 gram miell, pra mund të jetë 500, 520, 550, në varësi gjithmonë çfarë temperature ka qumshti që ju shtoni. Po të doni e keni me matës dhe në të kundërtën që është më kryesor, ja, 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 këtu. E kemi aty? Po, po, ja. Derisa, unë nuk ta më... është gati për ta shtuar tek tasi, nuk ka nevoj për të usitur, sepse ka menduar vetë kompania për të pjesë. Një sekund, a më bëndë, ma kam e cikë të lidhësën këtu? Sepse pa e shohë që i kam haruar të lidhë? Dhe ta lidhë fjongo. Të lidhë, si të duash mi afton që ato bishtat mua mu së më bjen në brumë. Se tani duam edhe të... Nuk kemi bukur në ekran, po... Mjafton? Me stilin tënd bavares, që është stil shumë i veçantë në fakt, për një zojë ngatimi, ekrani. Kështu që shumë anvisa i bashkohen këti mendimi besojtimit për të përfaqësuar veten këtu denjësisht në ekran me këtë stilin tënd të veçantë. Po sepse kjo rreze, gjithçka e ka të veçantë dhe të ngrohtë. Që vesh me busjeshje çdo njeri që shikon në ekran kjo. Sa bukur. Dhe të rrezja, kalojmë të mezja, kalojmë të kryesorja, të ke ëmbla, të ka ju e ëmbla që ne dua maj shumë, maj shumë, maj shumë. Të kjo ëmbla që në arritin atësoj deri këtu, avash, avash, po rritemi drejt pleqyris, avash, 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 ma avash. Sërish dhe sa unë tani do të bëj një mas të ngurt, jepi tani Androniki. Tani jepi Androniki pa dhimbje, diku 500 gram pa tjetër njëherë. Kjo është 1 kg paketimi i Farinap, për gatime të gjithanshme, është një përzjerje e gatshme, thuet, pra ka edhe pluri pjekës, gjithë plurat që duhet për të ashtuar. Ju në tas shtoni vetëm vezët, vajin, sheqerin, shtoni këtë mas të mjelit dhe keni gatuar një kek për shijen e të gjithve. Por, mua nuk po duhem të rathët, këtë rathët dhe na duhem vetë kur bëjmë petullat. Ose kekun. Edhe kekun, por, jepi Androniki prapë. Në duhet të formon një brumë, me cili do në japi... Tu besoj se i ke dhënë të mamë të... Ja, shife duhet të punosh me lukë ose më dorë. E kaloj. Për të formuar një brumë të butë, po jo të qultë, jo të lëngëshëm. Përse bëj me lukë, sepse nuk dua akoma nëse gishtrinë marim pjesën e brumit, është e për e vështirë dhe një e dy vazhimisht të duhet që t'i shplaj me ujë, sepse në gjithë. Dhe kur në shofë që kjo masë është në gjithë se të luga, do thotë që ti Albana mundesh të vendosë është duartë. No, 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 është gabim shumë shumë i madhë që ne t'a punojme Doreza, absolutisht. Doreza mbledh ka brumit dhe nuk nga lë të punojmë. E di që Doreza është trendi për t'u parë, për t'u dukur, sepse në gjallat të pasërtin, por Doreza është, sa e mirë është, është dhe aqë problematike. A, qëfar nuk lejohet në guzhin? Nuk lejohet manikyri, nuk lejohet në të gjatë.
Kjo është kryesore, ju doreza. Po, i shtoj edhe pastërtin, por edhe për prakticitetin në fakt. Dhe tani, unë filloj dhe punoj. Me shumë dashuri. Kryojmë tani një brum të posaçëm për gurabijet. Çfarë shtuam edhe një herë, ja u lexoj në recetën tonë të shkruar, edhe pse dihet tashmë që videot e gatimi do t'jenë edhe në YouTube-in tonë, ku juftoj vazhdimisht të na ndiqni dhe të na bëni subscribe. 150 gram sheqer, një kokër vez, 150 ml qumësht, 60 ml vaj, 500 apo 600 gram miell për ëmbëlsira. Deri tani ne kemi shtuar 500 gram, do të shtojmë ndoshta edhe 100 gram nëse do na duhet për vazhdimin e recetës, ndërsa pjesën e dytë nuk e lexova enka sepse ne zgjodhëm receta origjinale dhe e plot me këto gurabijet me sipërfaqen e kuqe është kjo origjinale, ndërsa ne po përgatisim gurabijet të thjeshta, të cilat në fund fare pasi ti jenë pjekur dhe pasi ti jenë ftohur, Albana pa tjetër që do ti pudros pak me, me sheqer pluhur dhe dalin shumë por, të këndshme. Por, në pjekje, shumë mirë, tani do le pak duart, është që brumin që unë kam... Që ti japim formën e duhur, konsistencën e duhur në fakt brumit, do tjetë, ja, te për i but. Format pastaj janë, si pas dëshirës, ne përfytyrojmë ato format gjysëm hëne të gurabijeve, format si romb, apo jo dritë këndë, shë akto forma mbaj mund nga gurabijet po, që po, kemi konsumuar dikur. Ato janë gurabijet në sheqer pluhur ato, po. Dhe kanë disa viza. Kurse këto janë si ingranajët, dikur i thoshim ne ingranajët e ushtarit. Ingranajët e ushtarit. Po. Ne rikthehemi në kuzhinën e Rezedielli për të përfunduar gurabijet. Ju dham ato formën e duhur, të brumit që posaçërisht për këto gurabije është gatuar, dhe tani do t'i japim formën. Do t'i bësh njësoj të gjitha format apo disa ashtu, Njësoj. Do t'i bëjmë. Se mund kemi preferenca. Ja, po janë, janë gurabijet e ushtarit, nuk... Ja, puno edhe një herë, se mbase... Dhe sa të bëmi të mos në gjisë. Po, pa tjetër, vishëm kalamaj, mund të kemë qënë diku tek... Ja, 10 vjeç, besoj, 10 vjeç. Rovës ushtar që më ngjan, por si gjatë gjë partizan. Bëjemi këtu e lomë. Ka që parë më në pjesha. Po, mirë. Shi, ne meritëm me këto poezi, e meritëm me poezit e Adelina Mamaqit. Po, po. Shkrimtare së njohur për fëmijë. Dhe, poezia i me parë të Adelina është botuar. Te fatosi. Gjejmë rastin që pse jo ta përshëndesim shkrimtarja e dashur për fëmijë, zonja Adelina Mamaqi, feston dhe 85 vjetorin këto ditë në fund të këtij viti dhe do të thotë që pavarësisht moshës, pasioni i saj, dashuria për të shkruar për fëmijët nuk ka rreshtur kurrë. Pa tjetër që Adelina jonë të nabëhet edhe 100 kur është dita, thonë që nuk kurohet, por Adelin, nuk kemi këngët e Albanës, absolutisht jo, por kemi vjershat e Majlindës, që ne me ty jemi rritur dhe shikon, dhe i tani në këtë moshë më bajmon pozitët tua, do re mi, gjatë që shbënë në pjanë në ti. Thur një këngë për ju fëmijë, ta këndoni tokë të gjithit. Solasi, solasi, këndo bana këngën ti. Brezi që kemi ne këtu, nuk i kam mësuar këto vjersha dhe po të shofir me habi. Po, atëhere, e punova, si që patë, i dhash një shtytje, po, të qeshë edhe unë këndej. Dhe sërisht, unë kam atë shprejën time që them, e punojmë deri në qelizë. Po. Sërisht, masë, mjeli. E hapë në të gjithë tryezën. Më duhet të ketë lagështirë brumi. Ti vendosim tavës një letër pjekje. Ti vendosim këtu edhe kurabije tona. Tani, do t'japim shumë letë. Jo këtu, nuk ushtrojmë fare forcë këtu. Te ansorja që unë të ke mundësi të bëj një sipërfaqe të rrafsht me aq
Tek 0.5 milimetra. Pa tjetër? Nuk e duam atë shtresën e hollë. Nëse ju e keni mjelin, jo farina ap. Shëndet, po mjelin për shto përdorim nga Atlas. Sërisht mund të apërgatisni këtë recet me kurabije, po mund të shtoni dhe pluri pjekës në të. Shëndet, Albana. E treta e vërteta, sepse kjo kështu, ne na duhet mjeli, i til na duhet farina. E vërtet. Se do vendos sot, do vendos pluri pjekës. Pja me gojë kam të gjitha. I ka të gjitha gati, po, pluhuri. Ja. Filloj. Një fillojmë me prerjen. Furën nuk e harojmë. Ja, një sekundë taj që përdo këtu. Receta e gjysheve të lë atë aromë fantastike të tyre gurabijeve, atë moment të gatimit të tyre, shumë nostalgji në sjellin këto gurabije, kur i gatuajmë këtu në rezidjeli, në shtëpit tona, për të... Do e di që të dali pakës... Vazhduar traditën e përgatitjes të tyre. Dim që sot ka shumë ëmbëlsira, shumë receta moderne të ëmbla, që i përqafojnë më së miri grupmoshat fëmijet tanë, por këto receta të thjeshta me pak përbërës që i kanë gatuar gjyshet tona, kurse si nuk duhet që ti harojmë. Marrë një ngjyrë të lehtë, të artë, të fryen pak, pasi të ftohen, do t'i pudrosim me pak pluhur sheqer. Por nuk harojmë. Ja. Brumi vjen akoma dhe më i mirë kur punohet. E spërkas si përfaqen me pakës miell. Shiko, sepse është një brumë gjithës. Dhe unë qofë se nuk... Sërish të hapim për të vazhduar me pjesën tjetër të gurabijeve. Edhe thamë... Si që thamë, format i jepni si pas... Dëshiras mundësis që keni, nëse se keni këtë formë prerëse, një gotë. Pa, një gotë s'ka problem. Formatë ndryshme që ju ndihmojnë edhe për biskotat që përgatisni për festat, sepse kam filluar edhe zbukurimi me dritat e magjishme të fund vitit të festave, vendosjen e pemës, dritave, ngjyrave, super. Mund t'i bëjë një vëllë? Pa. Ne kemi 3 me 3. Tani. 12 copë kemi këtu. Pjesën tjetër e punojmë e vendosim diku tjetër. Shumë pak sheqer që aji gjatë pjekjes. A e mbani mëndë? Karamelizohet. Që kishi një pjesë sheqeri? Edhe pak këtu. Dhe gati për në furë, për t'u pjekur. Edhe njerë përbërësit, shumë pak përbërës ju duen, njefton të keni Atlas Farina Up, paketimin e madhë përdorëm sot ne, sepse na duen dhe për përgatitit të tjera të kekut, është një përzirje e gatshme për kek, duke ju përfshirë të gjitha në një paketim të tjelë. Mjelin, lurin pjekës, ndërsa tek tasë do të shtoni vetëm vezët, vajnë dhe sheqerin. I trazoni mirë dërisa sheqeri të tretet plotësish dhe më pas shtoni sasin e mjeli dërsa të kryoni një brumë të butë mjaftushëm për të punuar dhe për t'i dhëmë formati në formën e gurabijeve që ne solëm dhe i vendosi Albana për t'u pjekur. Tani unë sola petën sfoliat, por edhe gurabijet janë për t'u servirur dhe për t'u treguar zonjave tona që i poqëm. Pak të pudrosura me këtë sheqerin, po i lëmë që të ftohen, dhe pas të shijojnë. Atë shfarë në duam. Mire, kemi dhe qumëshin vita këtu në gjitur, një gurabije dhe një gotë qumësht vita shkojnë më së mirit bashkë, një shije fantastike të dyjave.
kombinuar,